Ajo që ka ndodhur ditët e fundit ndërmjet Tiranës dhe Prishtinës është një precedent i rrezikshëm që historikisht nuk është parë në marrëdhënie mes dy shteteve. Edi Rama në mënyrë publike sulmoi Kurtin jo vetëm nga BBC, por edhe nga mediat e Tiranës kur bëri të ditur se nuk të donte ta këshillonte homologun e tij, që të mos acaronte situatën nga që ai nuk ja ka kërkuar. Një cinizëm i hapur e pabesinë të gjitha drejtimet ndaj një partneri që Shqipëria konsideron për 33 vjetër si më i ngushti. Asnjëherë, edhe kur ka pasur mos pajtimeve mes krerëve të Tiranës dhe Prishtinës, nuk ka ndodhur një sjellje e tillë, kaq poshtë brezit mes njëri tjetrit. Ramiz Alia nuk e kishte fare simpatinë Ibrahim Rugovës apo Bujar Bukoshit. Në fillimet e viteve 90, por duke u nisur nga rëndësia për bashkëpunimin Tiranë-Prishtinë, ato punuan për mrekullisë së bashku e pas një pengesë.